Mos frikeni ju dhe mos frikemi dhe ne. Jo, nuk frikna. Nga kush nuk frikeni ju? Ai që me maskë, kryeministri. Kush është me maskë? Rama, me maskë është. Maskë? Po ka maskë. E ka në kokë, kur ja heke populli. Populli ka me hek. Po, ka me hek. Maskën. Ka maskën, ka maskën, po jo maskën. Pse ka mu maskën e ditë? Po. Se baba ati veri poetin më të shquat në Kukës, Havzi Nelën. Edhe ki metodën e atij përdor dhe ka mu masë si të mlue punë të babës vet. Edhe a bo kryeministër. A e kupton mirë? Po, e kuptoj shumë drejt. Tani, ne po flasim për... Për sulën. Për dashulën. Takat. A do me ta tregu deri në fund a mërzitesh? Jepi, nuk mërzitem. Shqeta fare, plas. Unë kam qenë 7 vjeç. Kur di plaka, kohën e Sultan Nevruzit, se festohet Sultan Nevruz, kishin bërë një litar prej kashte, e ja kishin vu në pemës aty. Edhe kjo plaka tjetër kishte një kosore, ose spatë, që ti thënë jo. Edhe i thujtë ata e lisit, a do të bësh me mi, atë të hinë. Po nuk e prekte me atë kosorën, po i thujtë atë fjalën. I thujtë a do të bësh me thes apo të pres. E kupton? Kjo puna e dashulës. E kuptove? Jo, Rama, jo dashula. O tha, bim një parët mu, unë shkoj në burg, jo. Se unë s'kam bërë gjë. A është e vërtet se... Tani, Po, ai ka e kuptuar. Po, Dash Sula gjuti Ramën apo Rama gjuti Dash Sulën? Dhe u bashkuan bashkë. Rama i ka gjuj këtë, jo veç Dash Sulën, mos u lodh. Mos e hiq benën. Ai ka për ta provuar edhe ka për ta qitë s'ken. Sula ka provuar shokët e vet, jo Sula. Dashin, e? Ha? Po Sula nuk ka prej Elbasanit. Pse nuk mori... Nga është ki? Nga, s'di, nga Peqini, atë. E gjenda detit. S'ka mundësi. Tani? Elbasani e kanë qyteti i kulturës. Atje mo shkolla e parë normale. As Dash Sula nuk është për Elbasani, as ai tjetri ai, si më lanë ministrit. Si ka mundësi që ky mori Dash Sulën, ndërkohë që mund të kishte shumë njerëz tjerë nga PS-ja? Njerëz vet, besueshëm. Shkoi besoi Dashnor Sulës një post kaq të rëndësishëm. Shiko, ti kur të fugjish shokin tënd, merr pa rrugës, merr ka do. Ka qenë që rrugës i mbledh. S'ka shok në këtë jetë, thotë. Ha? Nuk ka shok në këtë jetë i bie. Ja. Dash Sula ka me përhëndua sa të shok të parë. Kot ka huj, ka hi mata. Unë thom, ma mirë rritet të shpije vetë pa punë. Kush ta përdhunoi Dash Sulën? Ha? Kush ta përdhunoi? Kush ta? A the që Dash Sulën ka për ta përdhunuar? Pa Rama. Ai e ka bo shokin, se kom bo unë, as ti. Ai e ka bo, i ka provu këtë shok. Këto gjëra këta thua? Ha? Apo e ke në kuptim figurativ? Jo, jam i besueshëm. Fjalën teme, jam i besueshëm. Se ai i merr shokt, i fut në burg, e thot unë s'kam bërë asgjë të keqe. Ju hyni në burg me la vetin. E kupton? Pra vazhdon ai të eci përpara, vetëm përpara. Kush të ecë para? Rama. Ecet me kokë para, o biri, jo me këmbë. 13 vjet me këmbë ka ecë ai dhe ja ka dalë. Po me këmbë, jo, ki për ta pas ja ka.